Shumë faleminderit që na u bashkuat në këtë sesion prezentimi për kursin llogari dhe kontabilitet për klasën e 11. Së pari, unë doja që të tregoja objektivat e këtij takimi dhe ecurinë e procesit, pra rrugëtimin e materialit mësimor deri në versionin digital. Së pari, objektivi i prezantimit është që të informohen mësuesit e kësaj lënde, e lëndës llogari dhe kontabilitet 11 në shkollat e ndryshme, për disponueshmërinë e materialeve mësimore në platformën Mësovet. Po ashtu dhe për lehtësimin që ofron platforma Mësovet për mësuesit dhe për nxënësit në menaxhimin e orës mësimore, por edhe në aksesimin e materialeve mësimore. Po ashtu dhe për të nxitur mësuesit të përdorin ato sa më shumë me nxënësit në klasë dhe jo vetëm. Cili ka qenë rrugëtimi i një materiali mësimor? Së pari, ne kemi nisur duke identifikuar sigurisht mësuesit e cilët kanë kontribuar pa të dëshirën të kontribuojnë për hartimin dhe i gjithë procesi është ndjekur nga një ekspert pedagogjik i cili me anë të sugjerimeve dhe komenteve të ndryshme ka mundur që të sjellin dhe sigurisht me punën e mësuesit të sjellin në versionin final një material mësimor të përdorshëm nga gjithë mësuesit e sistemit. Validimi i materialit është bërë edhe midis mësuesve, pra brenda grupeve, dhe më pasi gjykuar që materiali është i saktë, është vazhduar me digitalizimin e tij në platformën Mësovet. Në këtë rast, digitalizimi nuk është kryer nga skuadra jonë, siç ndodh zakonisht, por është kryer nga mësuesi veti. Pra, mësuesi veti jo vetëm ka hartuar materialin, por edhe ka digitalizuar atë në platformën Mësovet. Hapi i radhës, pasi materiali vendosën në platformë, është sigurisht përdorimi i ti me nëzënsit. Eksperiencë për të cilën zysh vepi do të na flasë pak më vonë. Përsa i përket skemës e ndjekur, për gjatë këti procesi, ne kemi ndjekur skemën Majta, një skemë sugjeruar nga kompania zisërane e materialeve digitale, ekspert në materiale digitale, Learnet. MIPA është një strukturë e cila bazohet në 5 qylla kryesore. Së pari është mesardhja, e cila mund të jetë ngacmimi i vëmendjes së nxënësit me një video, me një imazh, ndoshta me një citat, me një pyetje. Më pas aktivizimi një urive ekzistuese i cili bëhet me anë të pyetjeve të ndryshme. Për të krijuar një kalim gradual nga informacioni ekzistues i nxënësi ka marrë në informacionin e ri. Më pas dy shtyllat kryesore janë informimi dhe përpunimi dhe transferimi, të cilat janë trupi mësimor trupi i materialit mësimor dhe më në fund përfundohet me analizën. Sigurisht mësuesit tek analiza kanë përdorur kryesisht detyra, por edhe testime kuice të shkurtra. Për sa i përket digitalizimit të kursit, mënyrës se si është punuar materiali, unë po ja lë fjalën tani zysh vetit, e cila do të ndaj edhe ekranin me ne për të na ilustruar se si e ka sjell këtë material në version digital. Së shveti fjala për ty. Si që është, si që tha dhe Rafi, neve kemi ndjekur atë sistemin që ta kalojmë mësimin në disa etapa, si që kalojmë normalisht në jetën e përditshme, edhe në sistemin digital, pra me ato me hyrjen, me mirësardhjen që themi ne. Pastaj kemi ato pyetje që ne themi brainstorming në fakt, po këtu e kemi përdorur me termin aktivizimi i orive. Pastaj kemi thënë, kemi bërë përshkrimin një ori të reja që themi neve, marja një orive të reja, dhe në fund pastaj isha i reflektimi ose feedbacku që ne këtu në fakt e kemi quajtur analiza. Pra do me thënë, kesh kemi bërë një renditje të etapave në fakt në bazë të trajnimit që e marë nga ekspertët të digitalizimit të materiale mësimore. Duke mbështetur në këtë, është ndërtuar dhe ashtu si kontabiliteti 10 dhe kontabiliteti 11. Këto tema përshtaten me programin e skelet kurrikulës dhe janë të ndërtuara në formë të tillë që të vinë në ndihmë mësuesit dhe për të ndërtuar planin mësimor. Çdo temë është zbërthyer dhe është trajtuar në kushtet ashtu siç është në këtu në platformë, ashtu trajtohet edhe në jetë në përditshmëri.
Ende lam pak ditë gjë, po dhe Albana besoj që jam të njohura me këtë proces. Fillimisht ne me nxënësin, për ta nxitur nxënësit dhe për të dhënë më shumë interaktivitet, themi që mund të japim një figurë, në rastin konkret është një figurë, ku këtu është një magazin e cila nxënësi mund ta komentojë si të dojë këtë lloj figure, dhe mund flasi jo 5 minuta dhe 10, po dhe me orë të tëra. Pas kësaj, pastaj duke qenë se jemi dhe në fillimet, në fakt, për shkak kjo është tema e parë e fillim viti, pastaj duke rreth figurës, me që se ata e pan figurën, e komentuan, mund të dhe të vëjmë një pyetje për të nxitur më shumë diskutimi në klasë. Dhe kuptohet që platforma jep të mundësi që të krijojë pyetje për shkak si rastin këtu me shumë zgjedhje, për shkak është një pyetje me shumë zgjedhje, ku nëse do klikoj dhe në fund do të shikoj dhe do të shikoj që çfarë ndodh. Në çdo orë mësimi mund të krijosh sa të duash pyetje të tilla sipas kreativitetit të mësuesit, dhe nuk është se kufizohemi në një apo në dy pyetje. Domethënë vetëm ideja është që të nxisim ata për të folur. Pastaj kalohet në pjesën teorike, e cila jepet për shumë në rastin konkret jepet me fragmente të vogla me qëllim dhe ndërkohë bëhet edhe interpretimi dhe ilustrimi, shpjegimi dhe ilustrimi i momenteve të caktuara, dhe pastaj përsëri ka pjesë teorike. Në fakt ky material është i referuar librit të profesorit Irës, dhe ne në fakt kemi treguar shumë korrekt me të drejtat e autorit për ta cituar atë. Kemi për shembull dhe atë që ne themi feedback në fund, për shembull, dhe themi duke mbështetur në pjesën teorike, nëse mund të bëhen disa pyetje. Nuk e di po shikoja si e kam ndërtuar këtë. Po, domethënë kam ndërtuar me disa me dy pyetje, të cilat mund të bëhen nëse pasi është zhvilluar procesi më sinonim. Kështu janë zhvilluar në fakt në përgjithësi të tëra tema. Na vim këtu. Këtu kemi dhe prezantime me PowerPoint në lidhje për shumë këtu është klauzolat e lëvrimit mali, të nëzosit e kanë shumë të domozdoshme, për shumë të registrimet të klauzolat për shumë, këtu kemi një video, avim mësimin me një video, që shumë interesante, marrë nga YouTube dhe për këtyre, dhe që këtu jepen për shumë dita lojet, nëzosit shikon në mënyrë skematike, në mënyrë figurative klauzolat, po pastaj kuptohet që ato fillojnë dhe zbërthehen gradualisht, ose me skema, ose me video. Por shumë po të vim këtu, në fakt, i kemi me skem. Po të avëm re klauzolën e lëvrimit malave, nërsa po të vim tek e kjo, por shumë të regojt në mënyrë me video. Pra, ndërkohë mund të shtosh dhe materiale shtes në fakt, që ne nuk e kemi të gjipi presore Irës, po kjo bëhet më shumë për të marrë më shumë informacion nxënësit, ja, këtu për shumë kemi disa dhe ilustrohen me figura dhe ndërkohë u shpjegohet nxënësve. Dhe më thëmë, merë dhe informacion shtes, jo përveç se atyre dy gjërave kryesore, se ne në fillimi që japim këto të dy klauzolat. Pastaj, kuptohet që është pjesa e feedbacku, që themi që nxënësi i zhjit këto forma se si do i zhjit në kompjuter, në celular, apo do bëhet në form loje aty në klasë, është, kjo pasaj është në dorë në mësusit. Tu kemi për shumë dhe një memory game, shumë që nëzësi mund të shfrydzoj për shumë se cilat bëhen bashk. Dhe ndërko shikon që fikson lojet e klauzolave me memory game. Pra, si që e kemi thënë dhe kemi thënë disa herë në fakt që të lapsirë vetë kjo platformë, kjo Moodle, që të kryosh mundësira, dhe më nësa më shumë të anjo është Moodle, dhe aqë më shumë interaktivitet kryon, dhe aqë më shumë situata interesante kryon për nëzësi. Përveç se kemi thëmë procesit mësimit që është pjesa që zhvillohet, janë dhe detyrat e shpisë, që në fakt, ja për shumë në e këtu nuk e kemi bërë, për shumë e fshehu nga studentët pjesë marti në rëzuar, në vojit e të lërësim. Nuk e kemi, thjesht e kemi dhënë, po nuk e kemi marë për shumë, atë detyrën e nëzënsit. Dhe kjo për shumë është një mënyrë për ta kontroluar, që sa e kanë bërë detyrën, si e kanë bërë e tjera.
Dhe në fund, pastaj kuptohet që në çdo fund, pavarësisht se kemi në plan apo se kemi në plan, është edhe një kuic i cili na ndihmon shumë në mësuese për të parë në cilat pyetje ose në cilat element nxënësit nuk kanë gabuar më shumë. Pra në çdo pyetje mund të shikosh, për shembull, ja këtu mund të shikojmë. Për shembull, tek pyetja 3 në mos gaboj, është që nxënësit kanë marrë të gjithë nga gjysmë pikë. Do të thotë diku kanë gabuar, diku diçka nuk e kanë të qartë. Kjo ngjeret për të analizuar në fakt nga mësuesi dhe për të parë që ku do të këmbulli më shumë për të zgjidhur çështjen apo problemin që nxënësit nuk kanë kuptuar. Kjo është në fakt një panoramë e përgjithshme për llogarin 11, këtu janë krijuar të tëra tema dhe të analizuara një për një. Tash me objektivat e tyre. Unë besoj se u vjen shumë ndihmësuese ky material, i cili me kalimin e kohës dhe mund të shtohet. Tu për shembull kemi edhe tek pagat për shembull. Është një çështje tjetër për shembull. Dhe këtu ka një video për rekrutimin e personelit që është nga që nëse duhet të ken informacion. Po, se po shikoja video. Dhe kështu nxënësit pasaj arrin të kuptojnë ato konceptet punëdhënës, punëmarrës dhe elementë të tjerë. Kuptohet që me kalimin e kohës kjo dhe mund të pasurohet, të bëhet më perfekte, por për momentin mendoj se është një material i mirë por të që mund të ndihmoj mësuesët ato tema që ata quajnë dhe të arsyeshme, se jo në të gjitha dhe mund të përdorin, varet nga vetë ata se si do ta gjykojnë. Por mendoj që ka element që besoj që janë të mirë. Ka një ky në fakt ka dhe libër për këtë dhe kështu që duke qenë se ka libër pak më ndryshe është, nëse përdoren dhe librin, ndërsa në raste kur siç është e kontaktuar ndërmjet se ai nuk ka libër, janë është domosdoshmërisht që ata të futen në platformë. Po dhe kjo është një mënyrë që ti ndihmojmë ata për të futur dhe për të punuar këtu. Rafi, në një gjë tjetër, Faleminderit Zysha, unë doja vetëm pak të ndalësha në disa funksionalitete. Unë po i bëj share screen, të lutem nëse mund të stoposh. Faleminderit. Doja që të demonstroja të Zysha disa funksionalitete shumë të thjeshta të platformës. Po shkoj përsëri te kursi llogari dhe kontabilitet. Është e qartë? Është ndar ekrani? Okay. Zysh Vepi prezantoi materialin e llogarit dhe kontabilitet 11, sigurisht duke u fokusuar te brendia e materialit, mënyra se si ajo e përdor me nxënësit. Po përpara se të arrim këtu, unë të kujtoja disa funksionalitete shumë të vogla të kursit në rastin që materialet janë gati, siç është në këtë kurs. Për pjesën se si mund të angazhoni nxënësit. Së pari, është shumë e rëndësishme që të dini që edhe pse kursi përdoret nga shumë mësues, njëkohësisht të shkollave të ndryshme, secili prej jush regjistron nxënësit e vet dhe i grupon ato sipas klasave. Pra praktikisht ne krijojmë klasa virtuale brenda një kursi, ku materiali është i aksesueshëm nga të gjithë, por aktivitetet e caktuara, si për shembull, detyrat e caktuara, kuice, apo punë në grup, ju mund t'i keni të kufizuara për grupin tuaj. Në kursin e llogarit dhe kontabilitet, unë po ju tregoj mënyrën se si klasat janë të krijuara. Kur në momentin që ne regjistrojmë nxënësit, ne krijojmë edhe grupet, sipas klasave të tyre dhe sipas shkollave. Pra, në rastin e shkollës tregtare, ne kemi nga viti i kaluar, kemi klasën e 12, për këtë vit ende nuk ka nisur regjistrimet apo jo Zyshpefi, për klasat e 11-ta, marë parasysh dhe levizjet e nxënësve sa të sistemohet me që se jemi në javët e para të shkollës. Por, për shembull, vitin e kaluar, Zyshpefi ka pasur nxënësit si pas klasave që ka. Dhe shkolla tregtare, për shembull, ka qenë vetëm një klasë, dhe Zysha e kishte të organizuar, gjë që ndihmon Zyshën jashtëzakonisht shumë në momentin që ajo do të shikoj nëse këta nxënës kanë aksesuar platformën ose jo. Mjafton që me anë të filtrit ajo të shikoj dhe të çekoj vetëm klasën e vet. E njëjta gjë ndodh nëse ju kryeni monitorime brenda kursit. Pra, nëse dëshironi të gjeneroni raporte që ju tregojnë se ku nxënësit kanë aksesuar platformën, sa kanë qëndruar ata për një sesion të caktuar, edhe kjo ju
ndihmon shumë duke pasur të grupuar klasën tuaj. Po ashtu edhe për provimet, për të shkarkuar më lehtësisht rezultatet dhe për të pasur më të organizuar. Kjo është e përsa i përket pjesëmarrjes në mënyrë se si mund të menaxhoni nxënësit dhe se si mund të shikoni nëse ata janë aktiv në platformë ose jo. Diçka tjetër janë edhe vlerësimet. Fleta e vlerësimeve për çdo aktivitet që nxënësi kryen, të tipit detyrë, një quiz, një ushtrim, ide që është i vlerësueshëm me notë, të gjitha rezultatet do të shfaqen po ashtu tek fleta e vlerësimit. Kështu që edhe kjo ju ndihmon shumë për të parë me një sy të shpejtë rezultatet e tyre. Por edhe nxënësi nga ana tjetër, në momentin që ai logohet në platformë, aty do të shfaqet vetëm fleta e vetë e vlerësimit dhe ndihmon që të jetë në dieni të progresit që ai ka bërë me aktivitetet e kursit. Pra platforma ka shumë mënyra se si ju ndihmojnë ju që ta menaxhoni klasën tuaj një lloj sikur ju të ishit fizikisht në shkollë. Veçanërisht kjo në kushtet kur mund të jemi dhe në mësimin gjatë mësimit online. Një tjetër avantazh i platformës është se nxënësi është bëhet më mëson në mënyrë individuale. Pra, nuk është e domosdoshme që vetëm mësuesi ta nxit kur është në klasë për përdorimin e saj, por mund ta aksesoj në çdo kohë, duke qenë se është një platformë i vetëm shumë e thjeshtë në përdorim, por dhe që kërkon shumë pak internet për të përdorur, gjë që e bën edhe më të thjeshtë nga ana e tyre përdorimin. Dhe mund ta aksesoj gjatkohës kur është në autobus për shembull, është duke ardhur në shkollë ose mbas ditëve nëse dëshiron të mësoj diçka më shumë përveç shënimeve që ka marrë në klasë ose materialit që ai ka marrë nga mësuesi në klasë. Por është shumë e rëndësishme për nga mësuesi që të mund t'i aktivizojnë nxënësit. Dhe aktivizimi i tyre nuk bëhet vetëm me anë të vetëm të lexojnë materialet, por edhe me anë të aktiviteteve. Jo vetëm detyra, por edhe testime, edhe quiz-e mund t'i zhvillonin ndoshta edhe në gjatkohë si ata janë në shtëpi, për shembull quiz-et pasi kanë një karakteristikë të cilat ju lejojnë ju si mësues të mund të kontrolloni kohën që ai të ta kon e kryerjes një quiz-i, sa herë mund ta kryejë një quiz të caktuar dhe rezultatet nga eksperjenca jon janë pothuajse të ngjashme me atë që ata bëjnë edhe në klasë, pra me rezultatet që marrin kur ata janë fizikisht në fleta në klasë. Ju ndihmon shumë edhe për pjesën e vlerësimit, nëse ju do të bëni një quiz me të mbyllur, pra me pyetje të mbyllura, dhe vlerësimi do të jetë automatik, që mendoj që ju ndihmon shumë duke ju kursyer kohën që ju merr korrigjimi i provimeve, testimeve të ndryshme. Ne kemi arritur që të bëjmë edhe testimet e nivelit në nivel platformës, dhe zhvillues ka shumë eksperiencë për 2 vite me radhë në klasën e vet dhe po ashtu edhe shkollat e tjera. Dhe ajo që ne kemi vënë re është që mësuesit janë më të lehtësuar sesa kur kishin një tutje të madhe me fleta të cilat duhet që t'i korrigjonin. Ndërkohë që platforma i kurson shumë mirë kohën duke qenë se i vlerëson i korrigjon në mënyrë automatike, por dhe nëse ka pyetje të hapura, ju merr shumë më pak kohë vlerësimi i tyre dhe së fundmi rezultatet do të jenë të shkarkueshme. Pra, ky është shembulli një test kontrolli. Ky test kontrolli është kryer nga nxënësit, janë kryer 17 përpjekje, pra 17 nxënës e kanë plotësuar. Ka një limit kohor 30 minuta dhe mund të bëhet vetëm një herë. Në momentin që nxënësi dhe nëse e ka lënë në mes, pra le të themi nuk ka arritur ta çojë deri në fund të test, merret platforma regjistron automatikisht ato përgjigje që ai ka dhënë deri më tani. Kështu që nuk krijohet edhe mundësia për probleme, le të themi, teknike. Por sa i përket vlerësimeve më pas, vlerësimin jo vetëm zysha e demonstroi pak më parë, edhe mund ta shkarkoj. Këto ishin disa aktivitete kryesore në rastin kur ju nuk ju duhet të ngarkoni materialin në platformë, por vetëm të shtoni aktivitete të tipit të detyrës, të forumit, të quiz-eve, ushtrimeve, po ashtu edhe forumi i ngacmon shumë vëmendjen e nxënësve nëse ju vendosni një temp për diskutim, zyshveti ka bërë diçka të ngjashme. Kjo është se si një forum është në platformë. Nëse dëshironi të shtoni një temë, mund të shtoni sa tema të dëshironi, nuk ka një limit të caktuar, dhe nxënësit mund të diskutojnë. Forumi funksionon paka shumë siç ne kemi rrjetet e tjera sociale, si për shembull Facebooku. Nëse ti bën një shton një vendos diçka një temë, gjithë të tjerët komentojnë më poshtë. Njëta gjë është edhe tek forumi që ofron platforma. Pra, mënyra e përdorimit të platformës është vërtet shumë e thjeshtë, edhe
Edhe jo vetëm për mësuesin, por edhe për nxënësin, pasi aktivitetet e janë edhe më të limituara, pra ai thjesht do të futet të lexojë materialin, të marrë detyrën, të plotësoj testimet dhe gjitha këto i bën edhe me mendimin e mësuesit, i cili e udhëheq për gjatë gjithë procesit. Kjo është ajo që doja të shtoja lidhur me aktivitetet e tjera në platformë. Dhe shumë e rëndësishme është dhe regjistrimi dhe aktivizimi i nxënësit për të parë këto materiale. Dhe jo vetëm në klasë, por edhe jashtë saj. Nuk e di nëse ndonjë nga zyshat ka ndonjë pyetje për zyrë vetin ose një pyetje teknike për ne lidhur me platformën. Nga zyrë vetin doja të shtoja, mund të merë një goxha eksperiencë përsa i përket përdorimit të platformës, e ndoshta edhe unë kam pyetur shpeshherë se si e përdor në klasë, dhe cilat janë mënyrat. Kështu që ndoshta mund të krijoni dhe komunitete, le të themi mësues, të cilët japin një lëndë të ngjashme ku mund të ndani eksperjenca me njëri tjetrin, se si mund ta përdorni sa më mirë platformën në klasë dhe se si ti nxjesh nxënësit si ta përdorni edhe jashtë saj. Albana, ndoshta ke një pyetje? Po, jo, pyetje nuk kam, po përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Përshëndetje dhe Vefit. Përshëndetje Albana. Desha të komplimentoj Vefin për punën e bukur, mund të them, që është shumë bukur, e larmishme, me shumë element. Unë faktikisht vjetë nuk kam pas klasë të 11, si por kam punuar me njëtat materiale që ka fut Vefi në platformë të klasës së 10 dhe të klasës 12 që ishte kontabiliteti i ndërmarrjes tregtare nga fundi i shkollës, sepse atëherë u futën dhe materialet në platformë. Si vjet, u filloj edhe me klasën e 11. Po që vjet, unë e preka materialin që kishte për Befi, si që thash në kontabilitetin e klasës së 10. Pjesën e komunikimit, ne komunikojmë. Ndoshta nuk kemi krijuar një komunitet në platformë, po që komunikojmë me njëra tjetra, në raste të ndryshme ose në raste të përqa. Ne komunikojmë, po komunikojmë me telefon. Jo shumë në chat. Keni hap komunitet, po në WhatsApp. Unë doja t'i ktheja dhe përgjigje Zyshen Teles, e cila më pyet për klasat. Zyshen Tela, mënyra se si ne i regjistrojmë klasat është duke marrë të dhënat nga mësuesi, emër mbi emër dhe adresën e tyre për emailit, dhe bëjmë regjistrimin e tyre në platformë së pari dhe më pas regjistrimin në kurs dhe grupimin e tyre. Në mënyrë që ju ta keni më të thjeshtë, se që thash, ndjekjen ose gjurmimin e aktivitetit të tyre brenda kursit. Është një proces në cilin ne i mund t'ju ndihmojmë. Jo, në fakt do të pyesja për mësimin në klasë. Do të thonë nëse këto materiale shfrytëzohen për mësimin në klasë, kanë mundësi kanë klasa të digitalizuara apo thjesht me mjetet që kanë nxënësit? Nxënësi mund të aksesojë materialin nga telefoni, kur nuk është në klasë. Për shembull, mund të aksesojë nga kompjuteri, nga iPad. Llogaria që ai krijon në platformë është e aksesueshme nga çdo aparat celular që ka internet. Okej, okay, qartë, thjesht pyeta për mësimin në klasë, domethënë, nëse kanë laboratorë me kompjuterat gati. Ka dhe laborator, ka dhe kompjutera. Ka dhe kompjutera, po më shumë është pjesa që ata e kanë në celular. Okej. Okay. Ka, po jo kaj shumë, sepse në qëse ke një zëndënës, nuk ke një zëtë kompjutera dhe duha shtë të shumë që ti. Nuk, vetëm po të futesh në një klasë informatike që ka kompjutera, ka laptop portativ, do më thënë që jo statik, kështu që, po në përgjithësi më shumë nga celularët, edhe në nga kushtet e shtëpisë. Është... Okay, dhe unë ju falenderoj shumë se po na vini shumë në ndihmë. Sidomos për temat që nuk janë dhe në libër, se disa tema dhe nuk janë. Po, për shumë në llogari 11 kontrolli i brendshëm dhe nuk është fare. Po, debitorët, kreditorët, debitorët, partitarët, edhe këto nuk janë fare. Libra të ndihmës, kontrolli dhe libri artës, këto po janë. Një sqarim për zyshëm, meqense na pyeti, unë faktikisht kam kabinetin tim, zyrën mësimore dhe kam kompjuter dhe internet, por në momentet që ishim online, nxënësit nga shtëpia hapshin nga telefoni ose nga kompjuterat e vet, se kemi pas momente edhe online i vjet. Edhe unë i bëra share screen këtij materiali edhe kështu kam punuar.
Jo, nga telefoni, në faktikisht në klasë nuk kam punuar asnjëherë. Po, dhe unë dhe të sugjeroja, nëse keni një klasë e cila ka një monitor, mund ta lidhni me laptopin tuaj ose kompjuterin, edhe mund të bëni të ndani ekranin me klasën. Dhe më pas mund ata mund ta shohin edhe nëpërmjet telefonit, kur të jenë në shtëpi, për shembull. Kjo është mënyra që përdorin pak më shumë se sa të gjitha të tjerat, në krahasim me celular dhe me këto, sepse normalisht pas kohësh në monitor, ai normalisht e shikon pyetjen, e shikon figurën, e shikon video. Dhe ajo jep dhe hap dhe tem diskutimi në klasë. Kjo është ajo pjesa që në fakt në nëndimon shumë si mësus. Dhe më thënë që të edhe 25 minutës të shqitë menagjohet, po edhe ata të jenë aktiv në mësimit. I përqendron më tepër. Më tepër. Në qoftë se ke në monitor edhe ti për shumë i thua si e mendon ti këtë pyetje, pyet 3-4 nxënës ose mund ta pyesësh në qoftë se klasë me 15 veta e pyet. Se nga gjusë në sekondi përgjigje do këthejnë, pasaj bëmë përmbledhjen e gjithë përgjigjeve që ka në ata. Për momentin që kemi azit dhe zyra mësimore që kishim, janë prish gjithë kompjuterat ka ndalë jashtë. Jo, një, ja këta të projektit, një smart TV dhe me LED duhet të pamundësojnë se shumë zgjidhje në mirë. Në rastin e platformës. Mirë, aty. Shumë faleminderit Zysha, Zysha Albana dhe Zysha Ntela që na ndoqën, Zysh Vefi për prezantimin shumë të detajuar. Ne duhet të takohemi përsëri me Zysh Vefin për llogari dhe kontabilitet për klasën e 12 dhe për kontabilitetin ndërmarrjes tregtare që kanë përshtypjen është me shumë interes, marr parasysh që është mungesa e librit edhe materialeve. Kështu që në dy ditët e ardhshme do të kemi përsëri takime. Ju lutem të çekoni kalendarin për orarin dhe të na bashkoheni përsëri. Shumë faleminderit. Faleminderit, mirupafsh. Do ta mirupafsh. Mirupafsh vetë. Punë të mbar.